啊。Uh Përshëndetje të respektuar dhe gjuhës dhe të dashur miq të Radio Skupit nga unë Musa Ibrahim. Jemi në kuadër të emisionit Drejtë të Vërtetës, emision që i cili tenton të zgjidhë të gjitha problemet tona që kanë të bëjnë me jetën tonë të përditshme, asaj shpirtërore, po edhe asaj fizike. Emision që i cili përshin të gjitha grupet moshat, po ashtu këtë emision shpresojmë që të gjejmë vend prindër dhe fëmijët me shkujt dhe femrat. Musafir Person në këtë emision Drejtë të Vërtetës në Radio Skupi kemi hoxhin apo teologun Bekir Halim, kurse tema personte do të flasim për kamat ditë të telefon, fundit u shumë zëra për kamatën, a është e lejuar, a është ndaluar, halal apo haram. Shumica nga me të vërtet kemi rënë në huti për të folur për këtë temë, që të që ta kemi të qartë a është e lejuar apo nuk është e lejuar, kamata, fajde apo interesi janë këto terme që përdoren. Sonte kemi të logun Bekir Halimi, që ta i argumentet e Kuranit dhe Sunetit për dilemat që kemi, ta kemi të qartë me të vërtet. Në vazhdim të dëgjojmë një lajm pas kthemes sërish të studio. <سؤال> يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا can vereyim Evde bebekim Oy da şurim Cizem ratna ikzove sevda Kurban tu bofşam Ya Resulallah din rahmet ver cisim yer zin nasıl din rahmet ver cisim yer zin cizem bu şemme sevda kurban tu başam ya Resulallah رنگ زوبه بوش مرسدا قربان تو باشم یا رسول الله radios të ndëruar të rëvëshkupit ishte kjo një ilahi interpretuar nga Adem Ramadani në vazhdim të në kuadrë të emisionit drejt të vërtetës ashtu se përmendëm më herën do të flasim rreth uh, kamatës kurse më safi për sonde kemi teologun uh, Bekir Halimi o që ndëruar, më të pari që u përgjigje e ftesës të onë të jeshë Musafin dhe Rëshkupi, që të kenë mundësi dëgjuesit gjuhësit të, të ndëgjën argumentën nga Kurani dhe Suneti, po edhe nga jetë e përdiqme në vazhdimësi pre, an, pre atëherë dhe këndim, argumentet që ta kemi të qartë me të vërtet rrëth kamatës dhe njës marjes grupet në përgjësi. Filim ish në themi a unë billahimin dhe shajtanë në rajim, bismillahirrahmanirrahim, Allahu në falë ndërëjm, ata e madhërëjm, dhe për ti ndihim dhe falë e kërkojmë. Kërkojmë shtërëhim të Allahu dhu nga e keqë që e vetë e stonë dhe veprave tona, Ata që Allahu e udhëzën nuk ka kush e devjon dhe ata që Allahu e praktis në devjem dhe lajthitjes ka kush e nëzjen në rrugë të Zotit. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka hyni që meriton të adhurohet më të drejtë përveç Allahu dhul Gjelali cili është një par i varë dhe pa ortak dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem është robë dhe i dërguar i Allahut. Temat të cilën e keni përzgjedh që tjetë tem e sëqme është një tem e cila fato që sesh një kohë të gjatë në mesin e popullit ton ka mbetur e hapur dhe disi njerëzit kanë filluar të janë më liberal në lidhje me këtë çështje. Para se të filloj të flas për aspektet fetare, du ta përmendi një retrospektiv historike nga Hoxha Allahu i tan të vjetër, të çmuarshëm dhe me peshë dhe me vlerë, që kanë dhënë një kontribut shumë të madh për të mbrojtur islamin të, të treva dhe kanë dhënë një kontribut të jasë zakonshëm për zhvillimin e të svetarë në kushtet minimale, mide, madje edhe kushtet shumë të vështiran që ata kanë jetuar kohë në komunizmi. Si kushtet e dim të gjithë nga se komunizmi me ideologjia teiste ishte kundur feve dhe islamit në veçanti dhe u pengon të atyre të gjitha lojët e aktivitit e fetale. Dhe normalisht me shfaqen e sistemit bankar dhe shfaqen e kamatave, ka qenë për qështjeve të cilat janë parashru me të madhe hoxalarve të vjetër, dhe të gjithë ata një zëri, pa asë një përjashtim kanë qenë të vendosur, kam gullur, dhe pa ku një farë dilem, dhe fetfa e tyre ka qenë e mirë njërë, se kamata është haram, dhe se muslimani ma mirë e ka dhe të të një shtëpi nga qërpi, që sësë ata blenë shtëpin me kamata. Dhe për këtë shkak, lagjet e shkupit për flasë konkretisht, po sigurisht të qytet i ka lagjet e vjetra dhe lagjet e reja, Muslimantë e Shkupit me të në lagjet e vetra si kusë është lagja e Gazibabës, e Seravës, e Duqanjikut, e Kradak Mahalës dhe nuk dodem për këtyre lagjeve ku ishin shtëpijat e njëshuna, shtëpijat e vjetra, shtëpijat me munges të infrastrukturës elementare dhe nuk kaluan të marrin banesa apo shtëpija apo barakat të si të undërtuan në pjesë të rejët të qytetit që ishin fushat në atë kohë si kusë është lagja e Shkupit e çajirit apo lagja e fushë apo lagja e veriut apo buteli dyshi apo buteli nishi e kështu me do thot atyre u jepshin atë mundësi të punësuar në ndërmarrjet e ndërtimtarisë pa ndërmarrje të tjera të marrin shtëpi të marrin domethën banesa do të marrin baraka me kredi me pagesa fatgjate 20 30 vjeçare dhe për shkak të fetfas se shumë se të gjithë hoxhallarëve të asaj kohe do thot Kretë popullë jonë nuk i ka baktisë të lagje dhe nuk ka marë banesa dhe shtëpi. Dhe kjo tem, shpesh e rëbot debat në mesin e familjarve dhe më thonë të ndryshëm, ja ho gjallarë dhe në fecva dhe në ambetëm në lagje të vjetra. E nuk dolem përshemë në banesa, tani du t'i blem në me pare tonë. Dhe ata harojnë se bereqeti, bereqeti dhe Ruajtja e identitetit komtar dhe fetar ka qenë mund në atë në qendrimin homogjen të shqiptarëve dhe muslimanëve në lagjet e tyre. Ku atje i kishin xhamiat afër dhe ku kishin me pakic, do thot popull tjetër jo musliman dhe nuk kishin mundësi të ndikojnë negativisht në edukimin të dhe shak, kemi, dhe thot, e tyre. Për këtë shkak kemi do thot fëmijët e lagjeve, do thonë Serav, Gazibab, Duçanxhik, Karadakmo dhe lagjeve tjera të vjetra, janë do thotë kanë një huri mbi fen ose kanë shije fetare ose kanë djenja fetare, dhe kanë praktikim fetar. Për dallim për atyre familjeve pak shqiptare që në momentet e caktuara morën banesa nga shteti dhe shkuan dhe u shpërndan, dikush banonte për shembull në lagjen autokoman, dikush në lagjen lisi dikush në lagjen aerodrom, dikush në karposh, ata familje që u shkepen, apo ndon nga trungu do të homogjen i shqiptarëve muslimanëve në Shkup, ata filluan të ndikohen shumë nga të tjerë dhe ta humbin atë identitetin e tyre kombëtar e mosllasin për atë fetar se të gjitha këto lagje e reja fatkeqësisht si në asnjë lagje pa marrë parasysh janë lagje këndej vardarit, apo e në lagje ande e vardat nuk u ndërtuan xhamia. Madje as nuk u planifiku hapsi për xhami, por në lagjen e Veriut që ishte e përcaktuar që e mbaj me në dhune si familë në fazë ndërtimit dhe vendit dhe unë ku tani qëndronë në kisha, dhe dhe nga të vend ka qenë pri muabeteve të njerëzve tanë që punoshin në kompanit e ndërtimtaris të asaj kohet dhe që ndërtonin në të lagje, u këshin thonë shevat e tyre të se në a vend është në darë për gjamin, si dhe mos për gjamin e lën kapon në cila ishte dheri në kohën të rmetit në themelit e ndërtesës e gjyqit palat ose gjyqit të dy tashe është ndërtu ajo e kuqëremte aty dhe si alternative asoj si vëndësime asoj ka qenë ndërtimi i gjamis në lagjën veri e i vetëmi lokacioni për caktuar për gjami që fatke si shqe dhe nuk po gjami dhe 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 thot... dhe Kjo ka qenë një, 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 ndodhi historike që ka të bënë me temën dhe fetfaja o gjallarët kaluar që në ka ruajt neve, për shemë, dy kështë ndoshtë e kritikon, mirë për po nëse analizon pak ma thellë, do shef larkë për e tyre, vizionalitetin e tyre dhe, dhe, dhe kujdesin e madhë për të në ruajt të neve duke i ruajt të parimet fetare, normalisht. Dhe ja, sot për shemë, në përseri, elhamdullat, Allahut kemi dalë edhe në lagjen, John Kennedy edhe në lagjën në më qajrë, edhe në fushë të pane, edhe në veri, edhe në butel 2, edhe në butel 1, dhe elhamdulillah, normalisht pak në shtë nga ka kushtu, ekonomikisht, mirë po, me kalimin e kohës, dalim të pjekur, komtarisht, të pjekur, fetarisht, dhe aty ku shkojmë na, do të shkojmë me vedijen tonë, dhe aty tani një kërkojmë të, të kërkojmë institucionet që na duhen neve normalisht me shtyrë do të thotë edhe xhamia, do të që ka iniciativat të shumta për ndërtimin e xhamive edhe në lagjet e reja, sikur se është ndërtimi i xhamis në lagjen e Dijonit, xhamia e Uhudit, pastaj xhamia në lagjen e Shuto Rizalit, por shumë tre xhamia treja, apo katër me gjithë xhamin e Bllasarive, pastaj xhamia në Butel, xhamia e Bedrit dhe iniciativat për xhamin në Butel 2, për xhamin domethënë Çajir, për xhamin Fushtopane dhe këtë kjo tregon se do thotë na përsëri jemi zgjeru do thot në ato vende mirë po tani të pjekur me vetdi dhe para në ndikimin e do thot negativ të situatës dhe kulturës dhe dominancës politike të asaj kohe kur ndoshin këto gjëra do thot, pra të pra shkak do du të them këtë publikisht një mirë njohje nga thelsia e zemrës, një dua e sinqert, për të gjithë ato hoxalar që kanë sakrifiku, kanë fliju, që ndoshta në atë kohë komunizmi i ka denu e për të fetëfa, apo popli i ka sha për të fetëfa, mirë po ja që vizionaliteti tyre të ishte shkak që na sot jemi edhe musliman, edhe shqiptar, edhe të këta që jemi, dhe do të falë, dhe do të kontributit të të madh të tyre, do thotë në një vetëm dhe flem të madh të tyre, Allahu na lutem që ti shpërblen në ata me shpëlimet të mëdha, tu a bën varrin një bashë gjenetit dhe ti shpërblen sikur të den Allahu të shpëlen secilin si që kontribon për dinin islam dhe për muslimanët në vendin e tyre. Mendoj se kjo është një hyrje shumë e rëndësishme, një dëshmi historike dhe një mirënjohje publike për ata burra të mëdhej që kanë qenë dhe besoj se me këtë japim përgjigje shumë dilemave që sot në lindin, do thotë dhe shpeshher neve si hoxhallar na në në, në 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 rrethe të ndryshme dhe çarqe të ndryshme kur shkojmë si mysafir të na hapet kjo tendë, më thonë, dhe të parashohet kjo dilemë, dhe na u themi praktikisht para se mu u thonë fetarisht. Dhe, edhe këtë argument praktik dhe konkret nga jetë e përdeshme. Në vitin 2008, bota u balafaqu me një kristë madhe ekonomike, dhe dhe, dhe dhe të falimentuan me qindra bankat të mdha në nivel botënor. Përshka këtë kredizë, më thënë, përshka këtë kredizë për blerit të shtëpijave dhe ajo u bo me përmasat të mëdha, dha, pas e u ra vlera shtëpijave, kredit marësit nuk ishen mundësi të kthejnë kredit, i mori për sëri i banka shtëpijat, mirë përta një vlera i kara shtëpijave dhe u bo një humbje e madhe dhe e biznesit dhe normalisht ishtë umshelen shumë banka edhe ato ishen zinëgjirë të lidhuna, në Amerikë ndodhi filloi dhe, dhe u mshelën edhe në Evropë gjithashtu shumë banka. Si, vetëm në vitin e kaluar, në vitin 2011, janë mshelën mbi 150 banka. Mos lasim domthonë vitin 2010 e vitin 2009. Dhe kur ndodhi kjo krizë e madhe ekonomike, tash u, u trondit e tërë bota. Dhe nisi tash mohabet se si dalim nga kjo krizë. U detyruan, jo nga qefi, u detyruan që të gjithë ata që nuk e doin Islamin dhe shëriatin Islam dhe ligjet e Islamin në lidhje me këto tema u detiruan nështrohen, thot, të nështrohen dhe të të nështrohen dhe të pranojnë dhe të konfirmojnë se e vetë mja zgjidhje dhe rrugdalje afat shkurte dhe afat gjate është i rikthejmi mësimeve Islam ose formave Islame të bankimit dhe të produkteve bankare, sepse vetëm aty është zgjidhja dhe për këtë shkak do thotë u detyru saqë edhe papa i Vatikanit u detyru të thotë që sikur se përmendëm në një gazetë austriake <clears throat> drejtë për drejtë nga ai nuk ka zgjidhje tjetër për këtë krizë ekonomike por më përse ti kthehemi ligjeve të shariatit islam në lidhje me bankat. Dolën ekonomistë më si të mëdhtë të Evropës, sidomos zëri doli nga Franca, ku than pas analizave të shumta, thonë nuk ka zgjidhje kjo krizë e madhe ekonomike për postë ti kthehemi sistemit bankar islam apo ligjeve islame mbi rregullimin uh, e bankave. Dhe që do thotë edhe tani në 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 vitin e kaluar, dhe më thonë, Levizia okupejt Wall Street, dhe të okupoje Wall Streetin, që ishtë, dhe më vendi, i berzës botnore, në pankartat e tyre që i bajshin me veti, ishte edhe pankartat, dhe thotë, qka? Duan, dhe më thonë, shërjat për banka tonë, nëse duan islamin në banka tonë. Këtë këtë regon, dhe thotë, se variantë a faktishtë e vetëme, cila i zhjitë të probleme dhe i të i është faktisht sistemi bankar islam. Dhe kjo është një dëshmi për i figurave të mëdha, do jo muslimane, figurave të mëdha me ndikim të madh në politikën uh, bashkëkohore se kamata është e dëmshme dhe se s'ka zgjidhje tjetër psimeve simeve islam. E tani pas së hyrjes me dy dëshmi të mëdha historike, njëri nga koha e o gjallarve dhe kaluar në këne dhe nga jo që ndodhe të ashma afer në botë, kalem të argumentet fetare prej shenjave të, ka, të kiametit për nga sallallahu alaihi wa sallam ka të se është përhapja e kamatës shfaqja dhe përhapja e kamatës dhe kjo është e vartjet subhanallah Nëse analizim pak ma, ma detalisht në lagjet muslimane në shkup Besoj që edhe në qytetet tjera, po si në më shkup kjo është mëse evident e ndarja në më thane lagjeve muslimane me lagjet e të tjereve, deli para 5-6 viteve, 10 viteve nuk ishte asë filial të bankave, Do se si njëri që detyrohet bën pagesë në banka, për shumë pagesa shtetnore apo për dokumentacione kështu më radh detyrohet të shkon deri në qendër e qytetit ku ishin domodin shumica e bankave të mëdha. Në pjesën tonë çarshi e përpjet s'kish të asnjë filial të bankës. Pse se s'kish të njerëz që punonin me bankë. E normalisht për hapje filialeve është pasqyrë e nevojës që ka domodin dhe, dhe klientelës që ka. Dhe për shkak se muslimanët nuk do të vepronin me banka dhe sidomos me kamat, nuk ishte edhe klientel dhe nuk ishte edhe filiala, dhe njerëzit po një fakturë të thjeshtë detyroheshin të dhe shkojnë deri në qendrën e qytetit. Mirë, po tani është përhap, nuk ka lagje më me sa shoh funë, do thotë nuk ka lagje, që nuk, nuk ka një automat parash domethënë të bankës e mos flasin domethënë për filialat të vola, e vogla bankare, normalisht tani për shkak se edhe puna është bëhë fiskalizimi, faktisht edhe i, i të rektisë së, së vogël edhe të mesme edhe të madhe, ma gjë edhe Fiskalizimi i, i të ardhurave individuale ose pagave personale, dhe kjo i ka detyruar domoshem njerëzit të të bashkullonin në banka. Mirë, po këtë tregon atë që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që transmeton Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Bëjnë yjet sa i zhyhën riba, zinau dhe alkooli." Para se të ndodhë ahmeti, do të shfaqen dhe publikohen dhe përhapen më të madhe kamata, imoraliteti i zinës dhe alkooli dhe jemi na dëshmitar të këtyre gjërave gjithashtu për shembull çfarë shih ke ne un jam i ri nuk jam hoxhi i vjetër mi po e mbaj mend se për shembull nuk ka pas lokal i cili ka pas alkool ata në fakt kësish do thot nuk ka lokal që s'ka alkool e tani është bot trend fat të një pjesë e rinis që do të thon lokale të më, thon, më të mira janë ata ku kanë alkool edhe bile fat një pjesë akoma është e vogër dhe lusim Allahun që kur më shtohat, janë konsumues të alkoolit. Do më vonë, shfa që e ka e zinaz dhe alkoolit janë në rritje e sibe dhe këtë janë si alamete të, do më thonë, të, të ardhje së kiametit dhe fundit të botës. Dhe njëri ju, du të adinë se, do më vonë, me përhapjen e mëkateve të njerëzve dhe mos përfilljes së mësimeve të Zotit dhe kjo është e vërtetë, por shembull edhe për metodave edukative që i kishin muslimanët, në kaluar të kaluarën prindërit tonë, do thotë, unë e më imen gjithashtu, ja, po bëjmë një, një, një shqarim të regjerave me një retrospektiv, këthe mbrapa për të ecë për para. Në kontuan, edhe pse ishte komunizm, prindi ishte i edukuar në atë formë sa që fëmijën e vetë që nga mosha dhe më thonë e shkollës filore, si të mos klasa e 4 dhe 5, a i insiston të mëngonë që të, që të ja epë fëmiju të regjera. E para shkollimi, dhe në ato kushte do thot minimale të drejtave dhe lirive dhe mundësive për shkollim adekuat dhe shkollim dhe të kompetent të gjithë prindërit tonë insistonin të shkollohemi na duke e ditë vlerën e rëndësinë e shkollimit edhe këtë si e, porosi të marrën nga hoxhallar që va tregonin xhamatit vazhdimisht sa e i parë që ka zbritur ikra bismi rabbikal ladhi khalaq e dyta çdo fëmijë mundoheshin prindërit, sidomos ata që ishin më të vetëdijshëm fetarisht, që ta shënojnë në hoxh me mektep, të mësojnë domosdoshmë shk shkronjat dhe leximin e Kuranit dhe të mësojnë rregullat e jetës islame duke filluar që nga abdesi, gusli, namazi, gjërat elementare. Dhe e treta mundoheshin që çarshia ishte atëherë aktive dhe ishte frekventuese dhe ishte qendër domosdoshmë e korzës edhe lëvizjes së tregtisë mundohen që fëmijët të shohin çashit me donjë zanat. Dhe e paisin një fëmijë domthon këtu të rëndë shkup, si të mos, për besoj edhe në qytetit tjera, me tre komponente shumë të rëndësishme të cilat e, e, e bën një, një karakter të përsosën dhe e bën një personitet dhe dhe të plot, Shkollim, fe, edhe zanat, dhe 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 e kemi pas fatin na do nga e kategori që kemi shkuar edhe në shkollë edhe në hoxh edhe në zanat dhe kemi vërejtë se kështu e kemi plotësue karakterin ton dhe kemi arritë dëmë dhonë që t'i kalujim shumë barjera në mënyrë matë mirë se sa ata që nuk i kam pas po të shkolla dhe më dhonë të një pas njëshme në jetën e tyra si fëmi që sot pas të si të më dhej të kenë dobi nga jo. Dhe elham bila kush ka qenë, do thot, nëse si ka jetë shkolla, e ka jetë zanati dhe me zanat i ka gjetë vete zë më thonë punë. Do të normalisht në dyja andë, feja e ka, e ka ruajtë që mos të zhytet në gjunahat dhe gabimet dhe haramet e ndryshme që normalisht njeriu i ri ka mundësi të rrshet dhe të dhe të zhytet dhe fundoset në to. Dhe kështu që tani për shembull nuk kemi në njerëz pak ka si prind që kujdesen edhe pse përsëri ka një rikthem të mirë në këtë drejtim, por një pjesë e madhe janë larg xhamive dhe larg kujdesit që fëmia i tyre përveç shkollimit, domthon at, at, ata për shembull kanë kohë të të çojnë të mëson gjuhë angleze, kompjuter apo mirë më, por nuk kanë kota ta në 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 mektep. Edhe vogël është kanë një mungesë të diturive fetare dhe për këtë çka përhapen gjinat më të mëdha mes tyre, edhe puna e kamatos dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur flet për përhapjen e madhe të kamatos, shikojnë çka thotë. Thotë la'atina ala an-nasi zamanu la yabqa fi ahad illa akala riba fa lam ya'kulahu asabahu min ghibar min ghibarihi qabarihi. Po të jeni tek njerëzve që fatkeqësisht do t'ju imponohet shumicës e njerëzve të hanë nga kamata. Dhe për shembull jemi dëshmitar të asaj, një fakturë rrymës, fatura telefonit e ke aty nëse e vonon pagesën më një të regjistrohet kamata do të dy të ndonë një dinar për të regjistruar të kamat. Andaj ta imponon kamatën edhe pse ti mundohesh të jesh i kujdesshëm me këtë drejtim dhe mos marrësh kredi. Thot madje thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se nuk hanga nga kamata spaku do ta kaplon pluhuri i kamatës. Do do të përzihet nga pak për shkak se be dia fetore bjerë të njerëzit edhe njerëzit përzihen me këtë edhe ti ndoshta i pafajshëm në të rreth, por bëhet pluhuri i madh i marrëdhënieve domethënë kreditore me kamat dhe ti përzihet domethën edhe jeta jote ajote, edhe ushimi jote edhe veshmëtia jote edhe ajo që ti ku gjendesh ku vepron. Andaj para se të flasim dhe argumente të tjera fetare ndihme me këtë duhet të përmendim disa elemente që është shumë më rëndësishme të përkujtim për, për besimtarët. Fundi fundit na kur flasim për këtë temë nuk flasim për të azon ja gojën dikujt ose për të azon ja kryet dikujt ose për të thonë ja, për shef se do thotë Këtë që është kjo punë, nuk o... këtë e themi për dhimbjes që kemi për gjithdoj individ që fatë është gjyët në këtë gjuna. E themi këtë që është shkak këtë dashuris që kemi për ta. E, kemi, e themi këtë sepse nuk kemi dëshirë që popullë jonë që i ka rezistu shumë presioneve, shumë kurtheve, shumë hileve sot na të bëhemi viktimë e haramit e pastaj shkatërrojmë vetëm me duart të tona. Dhe për këtë shkak na flasim dhe në lidhje me këtë do të themi se duhet të kemi parasysh disa gjëra. E para, du të dim të gjithë nëse Allahu është gjelos. Si dhe mos është gjelos ku njëzit i në përkambin kufit dhe haramet që ka saktu Allahu dhe gjelal. Dhe gjithërë që ku i që muslimoni bën një haram të madhë, shto e gjelozi e Allahut edhe pësi pasoj asoj mund vjen edhe në dëshkimi për Allahu dhe gjelal. Dhe për kështë kak du të jemi të vedishëm, na jemi dëshmitar të trektis bashkohore në përberza ku nuk, e, nuk kujdesen a është halal, a është haram, se tregtia në berza një pjesë është halal, një pjesë është haram, por njerëzit që se kanë filluar të asit trend të tregtojnë në berz dhe duke mos e klasifikuar halalin dhe haramin, për një natë është për shembull bëhet milioner, nesër me pas 2-3 ditëve në javë bëhet, do thotë, i bie pasuria në zero dhe çmendet e njerit pastaj. E pse kjo vjen si ndëshkim për Allahut për shkak të guximit tan që të tregtosh me haram. Dhe për këtë shkak do të kemi do të kemi frikë që mos na kaplon dëshkimi i Allahut për shkak të xhelozisë që ka Allahu ndaj nesh kur na do të thotë bëjmë ndonjë haram në përkampim me rregullat e tij. E dyta, secili prej neve do të dëshë Allahu nuk e njëri ka kërkon njerisë sa ka mundsi. Dhe të gjithëve Allahu ka dhënë mundësi për të zbatuar urdhat e tij dhe për t'u larguar nga ndalesat e tij. Domthon kur thot Allahu se ka mota është haram, pa nuk ta bën haram një gjë që ti smundesh me lon. Për shembull se dikush thot, "Oh, hoq, po ju po thoni haram, mirë, po e kena patjetër na me punu po, me banka." Unë e di se ki patit me punu me banka, po se ki patit me marë kredit për bankas. Dhe alhamdulillah na kemi dëshmi të shumë të atë trektarve muslimat të të voshëm që të gjithë biznesin e tyre e zhvillojnë pa pas nevoj me marë kredit për bankave, ose dhe më thonë me, me marë dhe më thonë me qenë situatë që a i me dhonë kamat ose me marë kamat. Dhe ato janë argument për këta tjerë që thënë që s'kemi mësina. Se, si të ashtë, Allahu Budjelan nuk e nga kanë njëri sa s'ka mësi me vaj dhe nuk janë, dhe nuk janë, dhe nuk janë, dhe nuk Për shembull, me pas Allahu ushimin edhe pijen, atë kishte më qenë ngarkesë të me atë që smuna me dru. Se pa ngër dhe pa pijë smun është me tu. Bile dhe në Ramazan kur Allahu e ndalon ushqimin, e dalon një kohë caktuar, do mund të më zgjat 5 metor, 7 metor, 8 metor, apo jo 24 orë. Edhe pse njeriu edhe 24 orë mund të më qendrojë pa ushqim dhe pa pijë. Por shikoni se dhe gjitha ur, urna të gjitha urdhnat e Allahut do janë të urtha dhe janë në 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 suaza të që mundot njeriu me bëvë për këtë shkak duhet të jemi domosdhom të kujdesshëm mos flasim fjalë që ndoshta do thotë e cënojnë urtin e Allahut, më këtë do të thotë bëjmë kufër të dalim prej fesë Allahu subhanahu. E treta, Allahu xhelal na ka udhëzuar me Kur'an dhe na ka dërguar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të na tregon rrugën e drejtë. E tash pe njerëzve varet a ka më qenë falëndrues dhe Allahut apo ka qenë, kam i qenë më qenë mohues. Siç thot Allahu dhul Jalal në Kur'an, inna hadaynahu as-sabil imma shakiran wa imma kafura. Na ja treguam ti rrugën e drejtë dhe edhe e nxitëm dhe ndihmuam për të udhëzuar në rrugën e drejtë. Pastaj pe ti varet a është falëndrues apo është mohues. Ande Allahu të ka dhënë mend, ka dhënë shëndet, ka dhënë të mirat, ka dhënë begatit, ka dhënë fe, ka dhënë dërgjegje, ka dhënë të gjitha gjërat, e pas ndesh e falon Allah për të të mira, ndesh i e mohon, duke bo gjuna në se fundi fundit, si kurse ka thonë për nga mirë, së Allahu a.s. El halal u bejin, el haram u bejin, halal është i qartë, dhe harami është i qartë, ma ma bejnë, ma umurët më shtebihat, e mes tyre ka disë gjera që janë të paqartë, të dushimta, ma me një teka shubehat, fa ka disë tebra lidini u e aj që ruhet për gjera të dushimta, e ka mbrojtur fen dhe nderin, e ti, Dhe për këtë që muslimani duhet të kujdeset për halal dhe të largohet për haramit me aq sa ka mundësi dhe të largohet të dy si për gjëra të dyshimta si pjesë përbërëse e devotshmërisë të tij. Katër, Zakonisht të gjitha ligjet e Islamit, e shariatit Islam në origjinë kanë ardhur për të realizuar interesin e njerëzit dhe për të larguar prej tij dëmin. Mo në mend këtë rregull, është shumë e rëndësishme të gjithë dëgjuesit tan ta kuptojnë të qartë këtë gjë. Të gjitha ligjet islame, të gjitha ligjet e shariatit Islam kanë ardhur për të siguruar dhe për të realizuar interesin e njeriu, dobinë e tij dhe për ta mbrojtur atë nga çdo gjë që i bën dëm atij. Edhe ky ligj, haram i kamatës dhe halali i trektis dhe shqit është një interes të njeri dhe nuk është në dëmë dhe na tani po vërtetomi mas një 1400 viteve, konkretisht se kamatë është e damshme, se ketë bota për vuan dhe rënkom prej kamatës. Dhe normalisht, bide, bide, kemi shembulin ma, ma konkret, shtetin ton vëqime, emrit, në vëqim, me cilën kemi problem me rëfë emrit, po në greqizë, dhe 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 asoj ati dështimi të madh, kolapsit të madh ekonomik është shkaku i kredive të bankave të mëdha që detyrohet Unioni Evropian të insiston te bankat që afalin me 1 miliard të kusur, domethënë kredi që kanë marrë bankat ata nuk kanë mundësi me u kthim në kohë të gjatë, normalisht ato shkojnë edhe rriten edhe shumë fishon dhe mbetet domthon në kolaps ekonomik, madje në bankrotim total të tërë shtetit, sa që të thot u desh të bëjnë aksione që dy vite me radhë të mëdha, vendime të mëdha, biseda të mëdha të gjëra, se si të dalin në ndihmë të shtetit për ta nxjerrë nga kjo krizë e madhe ekonomike. Për këtë shkak na do të jemi të lumtur që kemi këtë mësime që neve na realizojnë interesin të na bëjnë nga çdo gjë që na dëmton neve. Dhe normalisht nënën në tjetër në kemi ne krenari, por fen kemi dhe do thot na tregon se na jemi shumë të lartë dhe shumë ngritur në aspektin civilizues për shkak të këtyre ligjeve që i ngrohen vetveti mësimet e Allahut subhanahu 5. pes të dimë të gjithë na se rruga e shpëtimit e vetme e qartë e sigurt është për atë njerëz që synon të fiton kënaqësinë e Allahut dhe të fiton domethën ahiretin dhe mos mendon dikush se me ndjekjen e rrugëve tjera do të jetë i lumtur në dunjë dhe do të jetë i lumtur në ahiret gjithsesi të gjithë si të gjithë janë bindur në fond se kanë hulumtuar, kanë hulumtuar ata vazhdimisht suksesin dhe lumturinë në forma të ndryshme, mirë po fatkesish asku nuk i kanë gjetë, andaj janë kthyer detyrimisht në fund i islamit, se aty është shpëtimi dhe aty është domethënë suksesi dhe aty është lumturia dhe normalisht besimtari në lidhje me këtë duhet të mbrohet prej harameve dhe gjërave të dyshimta dhe të mjaftohet me hallallin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se si shtregon Numan ibn Bashiri radhiyallahu anhu thotë: "Ij'alū bainakum wa bainal harami sutratan min al-halal" bëni mes jush dhe haramit një mburoj, një perde nga halali. Andaj, mi me halalin për të mbrojt nga harami dhe për lutjeve që ka bo për nga meri sallahu aleyhi wasallam, dhe ja ka kam mësu muslimoni, si të mos që ati që ka bërsh, ka thonë Allahume gënini i bi halali ka në harami ka, vë i bi fadli ka në mensibak. O Allah, bënëm të mjaftuashëm me halalin tan dhe mos kem nevojë për haramin dhe bënëm të mjaftuashëm me ty, domethënë të kënaqem me ty dhe mos kem nevojë për askën tjetër për veshin. Dhe kjo është një element shumë i rëndësishëm që halal pak është më mirë se haram shumë, Sa i shumë i haram pastaj nuk le rahat në dunjë, mos lashim për ditën kur dalim për Allahut dhe xhallar. Dhe e gjashta e fundit si para thënje e kësaj teme, domethënë normalisht në në lidhje me këtë temë كش من شبتان ذت روايته رضي الله الله سبحانه وتعالى ذا ويتلى. Vazhdimisht i kthehet Allahut. Vazhdimisht kërkon ndihmë te Allahu. Vazhdimisht kërkon strehim te Allahu, padyshim se Allahu ka më ndihmuar dhe ka më mjaftuar për ta mbrojtur me këtyre sprovave, belajeve, të që zakonisht domethënë na imponohen tash si pjesë e jetës. Kurse kush mendon se vetë me forcën e tij, me kapacitetin e tij, me energjinë e tij mund të barë, spravave, të dalë bardh këtyre sprovave, ta di se ka gabim dhe ka mosi ai më radhë dhe mrzitit. Dhe për këtë shkak muslimani në lidhje me këtë do thotë duhet ta duhet në jetën e tij, ta fiton hallallin. Dhe kjo ka qenë porosi e prindërve tan, porosi e hoxhallarëve të vjetër, porosi e zemër bardhësisë, porosi që zakonisht njeriu duhet mundohet ta fiton rreskon me djersën e tij dhe me hallall. Që fatkesish sot njerëzit duke u bë grykës dhe lakmues të grumbullojnë shumë pasuri, nuk e shikojnë tani në çfarë forme fiton atë. A është hallall apo është me haram? Dhe ka qenë porosia e pleqve ton, porosia e prindrëve ton, o djal, o bir, shiko e fitoj e riskon më halal. Edhe për këtë shkak, në të kaluar, në madje është për temave që është debatu në mesin e gjematit dhe pyrje që në prashtu o a bënd të vjedhin nga ndërmari ku përnë një gosht. Dhe para më do është bërë debati madhë, unë e moj menë si fmi i shatëra, që këto debate bërë në mesin e publik ton, nga friga që mos përbëj po haram për vjedhi një gosht nga dërmonja ku përnejune. Sot, qka po vjedhet? Sot, qka s'po vjedhet? Dhe të gjitha rrafshet, duke filluar prej rrafshit më të natë shtetror e deri te punëtori i thjesht ndoshta ai që që bën rroje në ndonjë ndërtesë të institucioneve shtetërore. Andaj korrupsioni, krimi i organizuar, keqpërdorimi i pozitave, abuzime të mira publike janë dukuritë të përditshme, sado që do të thonë nuk keti mundësi me i me me me, me i numëruar të gjitha se janë shumë, mundesh vetë të përmendesh disa si mostra sepse shembujt janë të shumë në këtë drejtim. Andaj Allahu subhanahu wa në lidhje me këtë thotë: "Ya ar-rasulu kulu minat at-tayyibati wa amilu salihan inni bima ta'malun ta alim." O ju pejgamber, hani ushqimin halal dhe bëni punë të mira, se un e di atë që ju e bëni. Do thotë, shikoni porosi pejgamberëve Allahu të Allahut të gjithë dhe porosi i tharëve të pejgamberëve Allahu, të Allahut subhanahu wa taala që besimtarët së bashku me liderët e tyre pejgamberët të ushien me halal dhe të largohen nga harami, sepse fundi fundit Allahu e din atë që na e bëjmë dhe kjo ka qenë porosi e vazhdueshme e Kur'anit dhe fjalëve të Allahut xhallahu xhalla dhe të pejgamberëve në vazhdimsi që musliman të ruhen nga harami dhe ka të regu se harami ka pasoja, harami në ushim, ka pasoja një e ti psikofizike dhe shpirtnore dhe për këtë shkak e ka inkuraju besimtarën të largohet nga harami dhe të ushjet me Allah. Për nga meri sallallahu ari usem në hadithi që të Enes Iman Maliki, rahi, uh, radiallahu anë thot, talabur halari wajibin ala kulli muslimin të kërkosh halalin është obligim për se musliman. Se fundi fundi të risku në jepë Allahu dhu gjelal. Ti mund është më punu mu lodh, mu raskapi duke punu ndoshta 15 orë, 20 orë mund mundesh me punu mirë po përse rin fund do të marrësh atë që ta jap Allahu subhanahu wa taala as jema te për sa jo se Allahu huwa huwa ar-razzaq dhu al-quwwati al-matin se Allahu është furnizuesi dhe është i gjithfuqishëm për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa tarhaq walati nyaza mustahabitan ga Uh, hulumtimi i rrezikut asaj puna për rrezik dhe duke i tekalu kufit, edhe nuk e shikon na është halal është haram, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna ruha alqudusi nafath fi ruhi an nafs lan tamut hatta tastakmil rizqa wa jala, ardh jibril alaihi wasallam dhe më tregoi se asnjë shpirt s'ka me vdek por derisa nuk e plotson rrezikun e vet dhe e gjelin e vet. Domthon njeriu nuk ka me vdek pa e plotsu ditët që ka caktuar Allahu të jeton, afatin e jetës dhe pa plotsu rrezikun që ka për të hangur. Nuk vjen vdekja aty nëse ki me Po kur vjen vdekja, kur ti të përfundon ushqimi jot në dunjë dhe vjen përfundon dita e jetës tonë në dunjë. Andaj çfarë do të pasën vazhdim, fattakullahu wa ajmi e vajmi në fitr, keni frikë Allahu dhe kërkojeni rrezikun me halal, sepse ajo që është Allahu nuk kërkohet, nuk fitohet me haram. Pra ti edhe me desht, për shembull dikush thotë po hoj, ama filoni duke tregtuar haram, ka bë miliona. I themi po, ai ka bë miliona, tregomni mua ai gëzon ato milionat. Ai gëzon, aknaqet me to sepse shpesh e të rritë dhe të tona habitën më shembujve që i, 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 plason media, si shembu dhe urnek, do më dhëtë njëzve të lumë kush, a që ka pasuri, a që ka famë, a që ka pushtet. A të jenit bindur të gjithë dhe na vazhdimisht po bindimi me shembuj të ndryshëm nga jeta e përdishme, se ata që kanë pasuri dhe pushtet dhe famë, ata nuk janë matë lumë tërë, për kundë razi, ata kanë vujtje të mdha shpirtnore që nuk dalin për këture vujtjeve. Dhe për k miliarderit në Turqi. Familja, dhe më thonë, Saban Gjit në Turqi, është familje miliardere në Turqi, prej familjeve të mlatë të pasura. Të regon një këngtar që ka famë, si kurse është për shemull Ibrahim Tatlisesi, drejtë për zëritë, të të shkohen në vizitë të ajë njeri në, në, në palatin e ti. Dhe ka dorë ajë të hanë mëngjesin në oborin e shtëpis, edhe kur ullëm në tavolin, të gjithat mirët në tavolin, ajë pra, pra vetës ka morë disa copa të trangu i dhe kastravecave. Edhe i thamu pse ka që, pse s'han ditë sen. Thot më kalu, më ka ndalu mjeku me hangër ushqime të tjera, ka mbet vetëm pjesë të trangut ose të kasravecave të ha. Do të ai miliardat i ka mirë po von shikoni, nuk e shijon atë pasuri që e ka ai. Mirë po hamza gjen on gjen munifshat malor fukaran në shtëpinë shëtë e çerpiqit, ama kur ulën sofër buk edhe krip, rad buk shtëpie, jo buk dyqani. Buk edhe krip pa me han me lezet kur e shefti, do thot ka ka plan dëshira të hashë atë me të ushim sa lezet e han ushime. Dhe për këtë çka do të nuk duhet na të mendojmë se vetëm se e, pasuria është ajo që e bën domethënë një besimtar të kënaqur ose e bën një besimtar të lumtur në këtë dunjë sepse jeta është e shkurt, shumë shpejt dhe në fundi, edhe do të përfundon kjo jetë, më rëndësi është se me çka do shkem te Allahu subhanahu wa taala dhe, nesh, dhe dhënjë, a do të gjejmë Allahun të kënaqur për nesh apo do ta gjejmë domethënë atë të hidhur në ne. Dhe nga kjo këtë kalojmë edhe një herë te argumentet fetare që flasin për kamatën. Allahu dhul xhelal në Kur'an në mënyrë të qartë na ka fol për kamatën dhe skalon hapësirë për mëdyshë dhe dilema. Dhe për këtë shkak do të thotë çdo herë hapja kësaj teme me dyshim ose me arsyetim se filoni dhe faloni, ka marrë këtë ka bërë kështu, ka bërë kështu për të lejuar vetes këtë punë, do të thotë se ka gabim sepse funi fundit ne kemi obligim të ndjekim Kur'anin dhe Sunetin dhe ulemat kur vjen në përputhje me Kur'anin dhe Sunet. Në ato më momente kur ata gabojnë në ndjekim Kur'anin dhe Sunetin dhe ndjekim ulemat që nuk gabojnë këto mesela, zakonisht jo çdo herë këto ulemat mund me gabuar, çdo herë ka me dikush për ulemave që kam më thrut vërtetën dhe kjo ka më qenë domodin në, në sasi të mëdha. Thot Allahu subhanahu në Kur'an نسورا البقرة كرفتات بركة الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل ربا وحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله ربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وأتوا زكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وإن وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun do thot i kemi do thot e, një grumbull ajete shpërjetin 275 deri në 281 gjash ajete që flasin në lidhje me këtë çështje do thot Allahu Dhul Jalal, ata që han kamatën nuk ngriten nga vendi për posë se si ngritet i prejkuri nga gjindet, apo i gjindosuri. Pse kjo, sepse ata thonin se shqit është sikur se kamata, e Allahu e ka lejuar shi dhe ka bërë haram ka maten. E ati që i ven kjo këshil nga zotë i vetë dhe largohet, e kaluara i takon ati, mjafton pendimi për te. Dhe që është e takon pas e vendimi për te të Allahu dhu gjelal. E ai që i kthejt për sëri, kësa vepe të e ditë se është haram dhe aji për sëri, për shemë dhe në dëgjën këtë ligjerat dhe vazhdojnë nesët për sëri me ka matë, që a ata janë banort e gjëhenemit, ku do të metën për gjithmonë. Allahu e shkatron kamatën dhe e ngrit sadakan dhe e shton sadakan dhe Allahu nuk e donë gjdo më huës e më katar. Besimtarët që besojnë Allahun dhe bëjnë veprat mira, e falin namazin, e japin zeqatin, atyre u takon shpërblimit e zotë i tyre, ata nuk do të kenë frig e asë nuk do të mërzitin. O ju besimtarë, O ju që besoni Allahun, këni frikë Allahun dhe braktisne atë që kam bed nga kamata, nëse jeni besimtarë. Qikoni? O jo besimtar, keni frikë Allahun, dhe braktis në atë që kam bedë nga kamata, nëse jeni besimtar, fejnë lem të falu, nëse ju nuk e bëni këtë gjë, atërë dijeni se keni shpall këni shpal luft me Allahun du gjelal, dhe me pengamberin e ti, e nëse pëndoheni nga kjo e kaluar, ju e ju të konë, kapitali ju e i basë, nuk ju bëtë padresi, asë që i bëni dikujtë padresi. E nëse dikush ka vështirësi për të kthyer borxhin, atëherë i jepet një afat i ri për të mbledhur pasurinë për të kthyer, e tipni sadaka, kjo është më mirë për ju nëse e dini dhe në fund ajeti i fundit. Shikoni si përfundon ky ky rangim i ajeteve që flasim për kamot, wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah, keni frik Allahun, keni frik ditën kur të ktheheni te Allahu, pastaj secili njeri do të fiton, do të paguhet puna e tij që është bën edhe ati si bot as pak padrëtësi. Andaj në ndunja ndoshta mund të arsëtojmë vetën tonë, mund të mashtojmë vetën tonë, mund të arsëtojmë i para tjerve, mund të i mashtojmë të tjerët, mirë po nuk mund të mashtrojmë Allahun ditën kërë dalim pati, andaj fërët të ku johu me në tërgja unë fi ila Allah, këni frikë ditën kërë të këtë një të Allahu dhe se cili ka përta marë shpërblimin apë ndëshkimin e vetë, dhe se Allahu nuk i bënë askujt pa drejtësi. janë të qartë, ai ndoqojmë me, me vëmendje. Mirpo është dilema aty se me vërtet nuk e di nga i, i nxerrin dhe i marrin ato argumente hoxhallat në rrugë sepse në Evropë edhe këtu te ka ka raste që e lejojnë dhe si ka matën. Ka një pjesë dhe më thonë duke më thonë duke u arsetu se jemi në vend jo musliman dhe se në këto vendet dhe të regullat e lojës si janë tjera dhe se u imponohet njerëzve ka dhe marrin një fetfa, do të vjetër të disa ulemave që kanë folë për shtetin islam dhe shtetin e kufrit, <coughs> dhe se në atë kohë, do thot, ë, ë, është një fetfa që thot, në vendin e kufrit, do thotë, ka matë nuk ka, mirë po sh shumica dërmu ose ulemave kanë demantu këtë fetfa në kaluarën, dhe normalisht që demantojnë edhe sot dhe nuk që nërëm në jepunë. Dhe ajo, për sëri ajo është e ngushtuar do të shumë, do të për rast nevoje kur ti s'ki zgjidhje tjetër për shemët për ciguru kun mbi kokë jo për tjera tjera, jo për ushim, jo për veshmbafje jo për kerë, jo për duqan, jo për pun për thjesht për shtëpi kun mbi kokë dhe atë të dhejnë që është nevoj dhe s'ki mundësi tjetër përvese kësa i mundësi atëherë, mirë po edhe kjo shumë, kjo është një grup i vogëli i hoxhallarve dhe ulemave, kurse shumica dërmuese ulemave edhe këtë kategori e ndërsa argumentet fetare që flasin në lidhje me këtë, janë shumë të qarta dhe normalisht se bjerë, do thotë kjo kjo formë argumentimit prej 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 pozite. Dhe për këtë shkak do thotë mjafton ato kur i përmend tash rregji rreziqet që i sjell kamata, do të mjafton për se çdo njeri më mirë është me jetu më në shtëpi të çerpiqet, sa më shkuaj edhe me rrezikut i imanit tan ose me rrezikun lumturinë dy dynjave, shpëtimin në ahiret. Andaj, uh, që han ka matën do të eksponon veten që të jetë në luftë me Allahun dhul xhelal. Mjafton kjo rrezik, andaj se si thot Allahu fe in lam tafalu. Nëse ju nuk praktikoni ka matën, atë dini se si keni shpall luftë Allahut dhe pejgamberit të tij, dhe kjo është domethënë rrezik mjaft i madh për secilin njerëz, do thot normalisht kjo luftë ka kuptimin psiqik edhe ka kuptimin fizik dhe për këtë shkak do thot njerëzit sot kanë shqetësime, njerëzit kanë stres, njerëzit nuk kanë rahat psikikisht për shkak të këtyre kamateve që janë dhe, kanë deportuar në të gjitha shtëpitë dhe janë të gjithë në presion të fakturave, të cilat domodin shumicën e rasteve, sidomos ata që kanë marrë kredi për bankave për gjëra banale, po edhe ata që kanë marrë për punë, do shta kredi e kanë pasë u ka dalë puna në fund, hoq edhe ata domodin janë djegur. Pastaj çështja tjetër është se غنيا كموت سيئ ملقيمي الله سبحانه وتعالى، بيرامير صلى الله عليه وسلم قال: آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهداه اذا لمس ذلك والواشمه والموشومه للحسن ولاي صلقه والمرتد ملؤون على لسان محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامه. ايتيهان كاموتن ai që ndërmjetson në marrjen e kamatos, ai që regjistron marrjen e kamatos, dëshmitar për këtë punë janë të mallkuar në gjuhën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çfarë do të mallkuar? Do thotë janë të larguar nga mëshira e Allahu subhanahu wa taala. Gjenia kamatos është prej mëkateve të mëdha, dhe njeriu që mjet me këtë punë është zhyt në mëkate të mëdha, andaj do thotë Allahu Fënte për të e ledhini e kul riba, la e illa kemi e kumu, ledhji e të khabbetohu, shetani me lmes. A që hanë kamaten, kër të levis, levisi i gjindosur, edhe ajo vërrehet, për shembull nëse shikon të misione, e të të ndryshme që flasin për këta, levisit e tyre, si mos në most në berës, nuk kanë ndonjë në ritëm normal njerëzor për shkak se janë ndikimin e madh të humbjes apo të fitimit për shkak të kamatave. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Ijtel alladhina yajtanimun al-kaba'ir ithm al-fawahish" ata që largohen nga gjunat e mëdha dhe punët e morale, ka thonë Ibn Abbas radhiyallahu anhu, pa dyshim se mëkati më i madh është shirku ndaj Allahut, e pastaj ka thonë domodin dhe ngrënja e kamatos, pra domodin është për mëkate të mëdha. Gjithashtu, dënimi për atë që han ka matën e tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që bën vetë Imam Buhariu sa se çfarë dënimi ka do njeriu i cili e han ka matën thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithi është i gjatë do e marrin me laçet dhe, dhe, dhe e çojnë dhe ja mundsojnë të shohin xhenetin dhe dënimet dhe ndëshkimet do thot shpërblimet dhe ndëshkimet e njerëzve në xhenet dhe në xhenem do thot dhe mes tjerave thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asem kur e pa një lum nga gjaku aty është e njëri në mes të lumit, dhe në dy antë e lumit kështë e që këshin gurzi në dorë. Edhe aj kur të nëtonë të mjë afru, do më thonë qoshit të lumit, ato e, e, e gjuanin me gurë, do më thonë dhe e lëndonin dhe aj këthej e prapë. Kështu vazhdo të do më thonë këtë koa, pas të e për nga meri sallallahu aleyhu, se më thaë, kjo është denimi i ati që hanë kamatën. Kjo është denimi e ati që han ka morë. Pra hadithi është i saktë dhe nuk yushinna, adithit, dhe dhe mat, për krat, për krat ka dyshim në saksinë dhe vërtetësinë e hadithit dhe tregon se domon është mëkat i madh për kat për këtë shok edhe dënimi është kaq i madh. Gjithashtu shfaqja e kamatos në mesin e një populli është katrim për atë vend dhe do thot uh, mlef i Allahut ka shi atë vendit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmetoi Ibn Abbas nga ai thot i dha zina u ariba fi karjetjen fe kat bi enfusim adhab Allah nëse shfaqet kamata dhe zinaja me një vend të banim, ata jakan, e kanë meritua në dëshkimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, për nga meri sallallahu alai usem të regon se kamata nuk si e lë bereqet, për kundra zi e hum bereqetin, dhe thot për nga meri sallallahu alai ma ahadun ekther min e riba illa kena akibet u emri illa killa, gjëkush që e shton punën me kamat, le të dirë se fundi ka me qenë paksimi pasuris, jo shtimi pasuris, të në e shojmë, në banka falimenton, banka që të monë në mesin e saj ka me qindra doktora shkencës ekonomisë. Njërës me përvoj shumë vjeqare në bankeri e di. Edhe ajo në byllët e dështanë, të monë, këtë e pasuri që logaritet me miliardën dështa, humpë. Që ka të regonë kjo? Kjo të regonë se, faktisht, ajo që ka thonë për nga meri sëllallahu alësën, zhoko është e shtonë, të më me kamat, sigurisht se ka me pas humbje dhe më thonë të pasuris dhe breqit dhe kjo përvarejt dhe më thonë me shqebojt konkret atë që la ka të regu për nga meri së Allahu asëm edhe dhe ka ndohë E keqja shtohet edhe shkon të urit, nuk është që paksohet në punën e kamotës. Për nga meri së Allahu arzën në të regonë se nga një kamotës shkakton deformime fizike e njerëzit. Ajo që e thot degenerim në më thonë genetik që sot për, për nga meri së Allahu arzën në të regonë, والذي نفسه محمد بيده لا لي... يبيتن الناس من أمتي على أشر وبطل ولعب و فيصبحون قردا وخنازير باستحلالهم المحارم والقينات وشربهم الخمر وأكلهم الربا ولبسهم الحرير و أتا كان و نتي أشبيرتي محمد صلى الله عليه وسلم do të شندورن që do të صلى الله عليه و سلم disa njerës nga popullë kanë të regu me një madhësi, kanë të regu, do thot, dhe argëtim të madhë, mas alkoholit, mas zinos, mas mëndafshit, mas kamatës, thot, e në mëngjes, Allah u të shëndron ata në dera dhe në majmuna. do të më shëndrim, deformim, i fizionemi se njerë E ta është dikush, thot, a ka ndodhë kjo? Po përse s'ka ndodhë, dhe sot, zëmëdo që s'ka me ndodhë. Mi afton se deformimi pësi që ka ndodhë. Dhe njerëzit më nuk e shikojnë njeriu si njerëz, si qenie humane, po e shikojnë domosdoshmë interes edhe kjo veç po humbje e bereqit i familje tona munges e komunikimit, munges e vizita dhe e interesimit munges e ndihme, së si të cilë i për vete a nuk shkon lakë që ka me fillu edhe deformimi fizik të kënjezit për shkak dhe më dhënë të shtimit të këti gjënajt në mesin njërzve gjithashtu kamata është rival i shirkut ose do, do, do të thotë paralel shkon me shirkut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë riba se unë baban ka mota 70 lloje ose 70 dyer thotë u shirku me këtë dalik e njëjta është edhe shirkut, do të thotë pra shirk do të ka edhe shirkut, shkojnë paralel në rrezikimin e besimit të njeriu pra shirku njeriu do, do të do të ketë frikë Allahu subhanahu dhe mos bie në këto gëraska dhe të largohet sa më larg prej tyre se si afrohet normalisht nuk ka kush e mbron edhe e siguron Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se kamata është më e vështirë se 36 zinaja. Kjo jo që me legalizu zinon, me thonë se zinaj që nga gjuna i vorë, edhe zinaj gjuna i madhë, për kamata ka në ma e madhë, se zinaj që në gjuna i madhë, dhe thërës herë. Për me të rëgudë, mësa i madhë është gjunaj e kamata, zë gjë për në rëgudë se zinaj nuk e juna, se në kështë gjuna, se të kështë mund të kështë këptu kështë qështë. Dhe thot për nga mirë, sallahu aleyhu, sallem, dirhemun, riba, ja kulu u rëgjul, vë ashadu inda allahi min 36 zinatan të një dirham kamat ma që ha njeri duke e duke e se ka mund si duke e din dhe s'ki për gjithi pa që nuk e din një dirham kamat ma që ha njeri duke e dit është me e fështirë të Allahu dhe më ndelimi është me e fështirë të Allahu se sa të ratë të gjasht zina me i bo gjdo zina ka denimin e math Ti më mendon do të thotë kam ato çfarë dënimit të madh pas te Allahu subhanahu wa taala dhe për këtë shkak të të u do të njeriu duhet vazhdimisht të largohet. Gjithashtu ë na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se zina se kam është një një, një gjuna shumë i madh që njeriu duhet të ruhet prej saj sepse vjen domethën edhe na përkomet edhe deri ti edhe deri familjes së ti. Pra ka shumë edhe fetfat ulemave ta azharit edhe të, të komisioneve për fetva të shteteve të mëdha të ndryshme që tregojnë domosdoshmë se qëndrimi është i prerë të ulemat dhe nuk ka në të kaluarën e afer dhe më thonë alim për ulemave që kanë dhanë fetfa për lejim të kamatës, përveç gjisa përjashtimeve, si se thashë, si dhe ato nuk janë regull dhe nuk janë bas, ato e përjashtime të sirët nuk mundën të arëzojnë dhe thotë këtë qëndrim të madhe dhe që e, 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 ka të regu fakish dhe suneti për nga meri sëllallahu alaihi vësallam. A ka alternativ kjo? Ka alternativ? na si musliman që jetojmë këto vende, duhet të vazhdimisht pi bankave që janë apo pi bankave jashtë, se jemi tregtar, punojmë na me biznese të ndryshme dhe kemi nevojë për të hapë domethënë dera e bankërisë islame dhe shoh për shembull në Kosovë veç ka fillu një mikrofinansë dhe më thonë grupë të themelot, i cili do të fillu, veç ka fillu dhe më thonë dhe është hapë të jep kredi të vogre si fillim do të ta siguron formën e veprimit. Dhe, dhe alhamdulillah në këtë rrymë ka edhe shumë hoxhallar që kanë kryer do të thotë fakultetet e tyre, madje magjistratura dhe doktoratura në lëminë e ekonomisë islame. Dhe ata mund të shërbejnë si ekspertë të shërimit se çka është halal dhe çka është haram në lidhje me e, prodhimet bankare dhe normalisht duhet edhe ligjet e shteteve të kërkohet për deputetëve që të jenë konform për të lejuar domthon hyrjen e bankave islame, se fundi i fundit hyrja e bankave islame është në dobitë të shteteve, sepse pas këti dëmtimit të madhë të ekonomisë dhe më thonë botë në ore, vetëm bankat islamis janë prejkë për këti kolapsi ekonomikë, për kundra zi, ato kanë pas një zhvillim të madhë dhe më thonë të malamendës në vëpëm të rinjë të tyre. Se shumë njëzit tash ikin për bankat me kamatë dhe shkojnë të bankat me pa kamatë të sistemi islam. Ma tjadhën e Evropë në Angli që motë e gjiston, në Gjermani vetëm tash janë hapë, do të gjitha bankat mundohen tash me pas sektore ku i japin prodhime ë islame të bankëris dhe kjo është një zgjidhje që domosdoshmë të cilën do ta bëjnë tregtarët në bashkëpunim me hoxhallar që janë ekspertë të kësaj lëmije. Për shembull, edhe unë jam hoxh, por ndoshta nuk i di detajet e çdo prodhimi bankar. Për dallim për atyve që janë kanë kryer magistratura apo doktoraturat me këtë drejtim dhe ata normalisht e dinë më detajisht këtë punë dhe alhamdulillah sikur shpakme, dhe të thash pak më atë ne kemi të mund tek shqiptarët njerëz që kanë kryer magistratura dhe doktoratura bash në drejtimin e ekonomisë islame dhe ata mund të na shërbejnë dhe të na ndihmojnë neve më të madhe për të te kalu këtë kriz, duke themilu fillimisht në shta mikrofinans, në më thonë, grupe dvoglet, për finansim në thon, të vogën, që ata me kalimin e kohës të, të kaluin në banka të më dhat, normalisht nëse ligjet e vendet do të ndihmojnë për tu për të hapë asim banka dhe fundi fundit uh, mundet të themelon uh, sanduke solidariteti ose sanduke ndihme duke donu se cili për neve përshem nga një shumë të vogël të parave që ti dalim ndihme diku që për përshem me ndërtu një dhamë ose donë me ndërtu një shtepit vogël apo donë me bërë një banes si borsh të cilën e këthem pas e ka më njërat e ndryshme për forma me mirë është do dhët që e të musliman në bashkëpunim me këta shkenstarë dhe mundjetarë që janë ekspertët e islame tokave tona të bëjnë një grup punë ose të bëjnë disa grupe punë dhe të fillojnë domthonë të, të veprojnë këtë drejtim dhe normalisht ndoshta nuk mund të bëhet për një herë, por dal ngadalë nëse fillojmë na sot e e, e bisedojmë këtë si temë dhe si problem, dhe pasaj të thot e, mundohemi që të gjejmë zgjidhe dhe rudale në aspektin juridik dhe në aspektin praktik unë e besoj se me lejë në allot shumë shpejt do të shohim dhe më thonë në mesin ton banka islamet e cilat do të ofrojnë besimtarve musliman formë ose prodhime bankare të cilat do të thotë produkte bankare të cilat nuk do të vinë dëshme që atë njësëm dhe me ketë do të angojmë në bereqetri pasurive tona dhe do të zhvillohemi në mënyrë që duke duke zhvilluar ekonomikisht fitojmë nga kënaqësia e Allahut. Ajo që do të thash me zhvillimin ekonomik e zvoglojmë rahmetin dhe bekimin e Allahut edhe ku ta shofsh fundi është përsëri humbje. Skemi edhe 2 minuta dhe një sto, dhe gjuaset, dhe do një këshill këtu për të drejtë dëgjuesit të rëndësishëm. Do dëgjuesit sikur të thonë në fillim duhet të mësojnë fen për të kuptuar çka është e vërtet, çka është e kot. Që për ditë se kush e ka tamam, kush e ka tamam. Por e dyta të kem frikë Allahun, se vdekja është afër, ti mund të shtish kredi deri në fund, nëse vdes ja lek kredin fëmijës tan, edhe as ajo është rahat, as ti je rahat në vonën tan. E treta është domun hallalli, nëse është pak, është, pak është i bereqeshëm, harami nëse është shumë, në domun nuk i bën bereqet, nuk i bën dobi as kujt, as ti as në ditë kur dalim para Allahut subhanahu wa taala. Hoçi unë të falenderoj për të këshila të mira nga kuran dhe sëneti, të këndëroj që ju përgjigje edhe njërë të i sëstonë, që të kenë mundësi dhe gjuhësit të tanë të shkupit, ku që janë të kenë mundësi dhe të ndëgjojnë në, në rrëth këti si apo cilësie, apo si si vepre. Dhe. Dhe shpesoj që kam pas dobi të gjithë dhe gjuhësit, shpesoj se si në të ardhme në ato që kanë marë do të ndërpresë në ashtu si e përmendi në jetë zotit që ai që e ndërpret besoj i falet e kaluar i falet pa. e kaluar do ju është nderuar këtu është edhe fundi i misioni drejt të vërtetës besoj se ta të takojmë sërish në të ardhmen misionet të tjera në dhjetë të misionit ishte Musa Ibrahimi Musa Fi person de teologun Bekir Halimi kurse bashkëpunëtor teknik Bunjamin Kamberi natyrë mirë dhe